t'ju drejtoheshin. Nëse kemi një familjar në urgjencë, një rast të ndryshëm, pa marrë parasysh çfarë gjendje, por ka nevojë për gjak, a shkon përmes klinikës kërkesa për gjak, a vjen familjari vetë me kërku, si janë procedurat? Do të punon 24 orë kujdesor. Kërkesa çdoherë vjen prej klinikës. Prej klinikës. Vjen prej punëtorit shëndetësor. Vjen kërkesa me provet, me fletën për grup gjaku, do me thonë që të pacienti duhet mi u caktu grupi gjaku, që me marrë ta mon grupin e caktun. Vjen kërkesa, në kërkes shkruhet që ka nevoj për eritrocita apo çfarë produkti gjakut, edhe gjaku miret pra prej punëtorit shëndetësor në kohën e caktume. Varsisht tash prej gjendjes urgjente, dhe me thonë punohet, në procedurë të regullë, dhe me thonë përcaktimi grupit edhe përpunimi një interakcioni, dhe me thonë një përshtatshmëri e gjakut, dikun shkon 25-50 minuta, mirë po në rastet shpejta, dhe me thonë kryshkojmë një procedurë matë shpejtume, e lëshon gjakun edhe kënjëti prapi vazhdojnë ato procedurat tjera që duhet. Oshë procedurë? Po me rëndësi është që pacienti mos me prit gjakun, dhe me thonë gjaku shkon shpejt. Shkon shpejt. Edhe një pytje për pacientat të cilët për arsyet të ndryshme kanë vendosur që intervenimet apo urgjensat i kryen në institucione private. Si është bashkëpunimi me transfuzion pastaj? Transfuzion i gjakut është qendra e vetme që është autorizume me mbledh edhe me dhonë gjak për nevojat e kapaciteteve të spitaleve në krejtë Kosovën. Përveç që sotës edhe këtyne tjerav. Mirë po, është një regulore që familjartë ose pacienta duhet me i pagu shpenzimet, jo gjakun, se unë e mendoj që nuk ka vlerë monetare as kur farë vlerë që i pagun atës asit gjakut që mirët. Pacientet ose familjartë shpesh vinë edhe ankohën, unë e kumë dhonë gjakun, një po ma shitni. Ajo nuk është të shqitme, po transfuzioni, si transfuzioni ka shërbimet shumë të shtrejta, në krejtë botën. Gjithë shka, qka prike, gjdo serum, gjdo qese, gjdo aparatur, kushton të tepër. Janë të ndjeshme, është zonë ndjeshme. Janë shumë të ndjeshme, po vetë natyra, vetë aja mënyra, e dhonja, e marja, e krejtë, njerëzit tonë e marin shumë tragike, po merë gjak, po jep gjak, po... Menoj që kanë me kalu me kohë krejtu. Do të kuptojnë me kohë. Më bësej që e kanë kuptuar tashme me që edhe Albana e dushman që më ndërvite është shumë mirë gjendja e dhuruzve, e vullnetarve. Unë e kisha me tregu, kur kënë fillu me... Di për shata dhe bona pytje. Kur kënë fillu me kujdestaru, unë fillem, për shemull ka ndollë që me 30 doza kemi hinë kujdestari. Edhe gjdoher me frikë, qka po i del, qfar grupi po i del marsit. Edhe në shtadirin më nxes kemi marë gjak. Që aty është testu dhe që aty është dhonë. E sot, kemi një sasi shumat ma dhe dozave dhe prap me frikë mos, po mungon e negativa, diqka. Edhe shpesh adin kur me kolegë kur bisedojmë, sot pas në gjendjen ma pak, sot kështu e thomë, shumë mirë është, nuk e din diqka është me pas pak. Po, është një gjendje prej pandemis, ka mbet një fluks shumë i madhë i pacienteve. Jo në rastet shumë në rritje, ndodhë shpesh 24 orë pa ndërprirë, dirin më njës t'i kime pregadit për kisa gjokë. Shqyrë që ka edhe ende nuk kemi nëjë mungesë, fatmirësisht, edhe gjatë pandemis, dhurusit jo në organizu, kanë dhuru gjak, kanë dhuru plazme antitrupa, cilat nështë ashëm njerëzve, a ju ka shpëtu a jo jetë, nuk është vërtetu, mirë po shumë e marrin si shpëtimtare atë plazme, edhe shumë dhurus, për shemën nëse s'kanë mëri me, shumë marrë, sa nëse s'kanë mëri me marrë, e kanë lonë si shkaktor, vështë pëse nuk e marrë aqë ato, nështë ta më shkoj familjari ati shka. Po du me thonë që kur njëri e vendus me dhonë, delë edhe në pandemi edhe në gjithë shka edhe gjonë kohënë edhe jepë edhe krynë atë misionin e shajnë që e ka. Që ka për dëtyrë. Albana, për fund, më falë, për fund, apo ju bënë thirje edhe njerë institucioneve dhe ju vetëm individeve, të gjitha kompanit, institucione shtetërore, private, të voglat, të mdha, organizatat,
që mund t'i mblidhen në kompanitë e tyre mbi 10 persona, mund të kontaktojnë tek mund të kontaktojnë tek Transfuzioni Gjakut, qoftë në Facebook Transfuzioni Gjakut, qoftë në numrin kontaktues që e kemi në Facebook të shënuar. Ne jemi shumë fleksibil me organizimet, kështu që sa më shpejt që mundemi do t'ju kthejmë përgjigje, do t'ju kontaktojmë sepse është në të mirë të pacientave, në të mirë të atyre që kanë nevojë për gjak dhe ne mundohemi sa më shpejt t'i organizojmë dhe të kemi dozat gjakut. Ku e tha dhe doktoresha, gjaku të pres pacientin e jo pacienti gjaku. Pacienti gjaku. Për fundi, mesaj për këtë ata që kanë dilemë, a me dhuru, a me s'me dhuru? Më kam jetë në kokë një thonje, ka shumë vite. Lotët e një nane nuk mundën me shpëtu foshnjën e saj, por gjaku juaj mundet. Sa e mirë. E ku i me afton, kjo doktoresha, qka foli, qka thoi veç e prishe. Mi zemrat e atyne që jo në dilemë, a me dhona, po më s'me thonë gjaku. Kjo shumë e thellë, shumë e mirë, edhe me të vërtet ne mund të shpëtojmë jetë me një dozë të vogël gjakut. Faleminderit shumë për këtë thënie, do ta mbaj edhe unë njëjtë sikur ti dhe do ta përdori kudo që mundem dhe kudo që të kem mundësi. Falenderoj për çdo herë bashkëpunimin që keni, edhe për transparencën që përmes mediave e tregoni me qytetarët, me dhuruesit, me familjarët, me gjithë ata që kanë nevojë, edhe ju përgëzoj për punën e mirë që bani si ekip në përgjithësi. Faleminderit edhe juve. Faleminderit juve që na ndihmoni çdo herë. Është shumë plaçi. Zgjerue këto thirjet për dhurus, me ju tregu njerëz vesane që nuk i din. Shpresoj që përmes emisionit. A bëjmë edhe brenda emisionit ndoshta. Po, patjetër, ndonjëherë më ardhë. Ne kemi organizuar dhe më herën televizion të juje, kështu që... Kemi vizionit që do të vazhdo e organizimi. Do të bëjmë shëndritit live. Me dy durbin. Për çokoladen.